Qashtu, po të kallzoj Mihrije, në atë kohë, u konë shtirë. Kallzova, konë shtirë, na qysh thojnë, qashtu na konë turta, qa thët baba, dikush i shpisi, jo, si sot, apo din, pasha Zoti, si sot më kujtohet, 500 metra shkojsha me marrë ujë të larg, mu pat bo tricepsi dhe bicepsi, ani thojnë sot, po qysh e kena pas na tricepsi këtë në here, po i pasha familjes si Van Damme-it. Po pasha se në merë me kesh, e më kujtohet si sot, shkova me marrë ujë 500 metra atje, ka një farë kroni atje, krejt bardhë veshën, kofta atje, tuj mu shishet Mihri, nuk kum ditë sen, veç më ka kap diçka që të hop, diçka që të hop, më ka çue nalt, thash mos marimanga jem parkue keq, për po jo. A pasha Zotin qashtu hop, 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 në 100 metra më ka lëshue. Kur dhesha s'kush po më bona heq, më ka lëshue një fërkam i madh. Një kamë e madhe, 72 numër, e së fi, thash më rrinë ti mu taku me ufot para nasës. Nasa, Sofi? Ej, lëp, një bje jona lëp, shkështë e nasa. Nasa me raketa që mirën për astronomi. Shkencë. Nata më kanë lëshue e këm çue krytë e naltë. Salihi burri. Në shikim ty të dashurova. E në shikim parë në konë dashurove. Në shikim parë. Shikim parë të dashurova zagar. Shumë zagar. Për Salihi me dhe në mirë me zagar. Ata zagar së më kam po mu veshën, ba kam menu që lepër i madh, hop, Salihit për para kamve. Qysh thojnë, zagari mësit për mue. Qysh bre zagari mësit për ty, a? Qashtu. Pasha Zoti, qysh thojnë, shikim dytë jem dashuru se tonë thojnë shikim të parë, por në shikim dytë se kur e pash Sali, nuk e kom pa në sy, sa i folke me dikan anenaj, unë e kom pa që të në vesh, për veshin e mirë, për Zoti qarrën para se mu dashuru, qashtu thojnë. O që ty be nuk pe pres mu më vetë hiq, po po kallzoj vetë. Budallicën thojnë mos e vetë që të kallzoj vetë. Mirë mbrëma, zonja dhe zotri, misafir të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në show-n e juaj Odeon. Mirë mbrëma të gjithëve, mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma shqiptar, kudo që të jeni e ngado që të jeni. Do doja edhe ta falenderoja edhe Radio Televizionin 21 që po e realizon dhe mundëson realizimin e këtij emisioni. Faleminderit shumë Radio Televizionit 21. Gjithçka fillon me falenderime, sepse vërtet falenderojmë nga zemra gjithë ata që janë mbështetja jonë, suporti ynë, për të realizuar spektaklin tuaj më të madh shqiptar, Odeon! Andaj falenderojmë nga zemra gjithmonë sponsorin tonë gjeneral, Princesha Construction në Prishtinë. Faleminderit Princesha! Siç po e shihni edhe kjo studio me tërë glamur është dorë vendore. Faleminderit shumë Metal Bau! Çka u bo, çka të gjetë? Pi ka bo, çka bo? A dole ti, a? Ka me kjo si dushk? Ha? Jo, si perde. Po, mirë, a je mirë, a lodhe, qysh je? Qysh je ti, naim, a lodhe ti, a një mirë që... A nejt, a nive naim? A niva, niva, a? A të Nuk niva, heq, Po, Zotin a nite? Nuk niva, heq. Bre, a keni si mirë heq, ti As unë s'niva. Që shme s'keni një mos bëni hajgore poshtë, që të zëtë që to. As po nalesh me këto thashë them, a niva, a nive, hiq, a? Hajt, hajt, kena një, More, unë në shpim, ja s'ke një, që to që po thë mëre. Hajde. Nuk ka mo gazlotsjellës, nuk po kanë ku me marrë mo me gjue, jenë net, e Po, pranun. Thashë them, ti, si nal, hiq, a? Për talit më rësonë sa po bëjnë edhe shpi boj, ju vend me thonë faleminderit që pi bjen në dën, pa pare ju po bën fjalë, po po unë jem budallishi se rrin shpi me flajt. E, po, ani flaj, flaj, A nive, a nive tjetër sa? A nive, Reja Hatixhe shkova te Hatixhe atje në Hatixhe që është e mire e qetë e sane, pasha shpirtin e qasoj nane të piqaj, e reja e vetë bre Zoti e vrot, e shtini dorën pasoli amur mishin e la pasuri pa mesh. Edhe këtë thashë them. Veç anite, veç anite, anite, anite. Ej! I dhe më njerëzit anive, anive, anive. Nga veç edhe shto, Allah hile salim, ne veç edhe shto. Na e Oj, Sofi, hajde të shpia juat atje le gjinën e rahat. Ala, Sali mirë e Po mirë, dhe ka pas voti. Hajde le, të shpia, hajde të shpia, hajde hop atje. Hop, hajde, hajde. E pra. Po shumë mirë, ma në fund vedisohen, vedisohen, e nalin. Daj, më qashe për të modhe se plak o rakat krejt, më qashe për të modhe se kare jo, jo, s'ka problem, faleminderit prej teje. Anive më re? Nuk niva. Qeveria kish hap tender për gazlotsjellës. O, nuk niva. Mirë, ja nive. Jo, nuk niva. Naima nive? Jo, nuk niva. Pasha zotin, koka shurdhov, dytë po do fka mi qu te mjeki, se ju pas kanë mshel vesh. A po, a? A nive më Naim? Jo, nuk niva. Po, A, mirë. unë nuk A niva. nive? Ja, nuk ni unë. He, Mo, bre, o, po do të me tharë marrën këtë mosh a nive, a nive, po qysh me po mjerësh me punë të huja, po çfarë marrë, më po më vjen që nasë s'po nikën, thash ti qaj te mjeki në qitë harq. O, Nina, o, Nina, hajde, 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 Po, hajde, po s'po nin. A erdhe me mora, mirë, Jo, valla, jo, mirë s'ka bone. problem. Shyqyr, Ja, mirë. shyqyr, ma, ma në fund dikush racional prej kësaj familje, a niva, niva, nive. A, me të lodh, me ta lodh shpirtin, a? Një Na, fam... Naim, më fal, a nive more që pe ktheshin në rektorin në universitet? O, niva, niva. Po more, o, ka po ni, Naimi, këtë po ni ka boll mirë. Po, niva. Mihria nive ti? Edhe unë e niva. Wallahi, o, ka nis mu të në disa që Ja, ja, nuk po është ni ka mirë. mirë. Një familje si një mirë. A nive që thanë, po dëshin me marrë një farë... Niva, niva. Hajde. Hajde, hajde, se mirë, edhe na, hajde, hajde, hajde. Shyqyr. Isohen, e Naj nalin më qashe për të modhe se plak o rakat krejt, më qashe për të modhe A, se jo, jo, kare jo, pjo s'ka ban. problem, faleminderit Naim, prej teje. a nive më re? Nuk niva. Qeveria kish hap tender për gazlotsjellës. O, nuk niva. Mirë, ja nive. Jo, nuk niva. Naima nive? Jo, nuk niva. Pasha zotin, koka shurdhov, dytë po do fka mi qu te mjeki, se ju pas kanë mshel vesh. A po, a? A nive më Naim? Jo, nuk niva. Po, A, mirë. unë nuk A ni, nuk nive? ni, ja, nuk ni unë. He, Mo, bre, o, po do të me tharë marrën këtë mosh a nive, a nive, po qysh me po mjerësh me punë të huja, po bre. çfarë marrë, më po më vjen që nasë s'po nikën, thash ti qaj te mjeki në qitë harq. O, Nina, o, Nina, hajde, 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 Po, hajde, po s'po nin. A erdhe me mora, mirë, valla, Jo, mirë jo, s'ka bone. problem. Shyqyr, Ja, shyqyr, ma, ma në fund dikush racional prej kësaj familje, a niva, niva, nive. A, me të lodh, me ta lodh shpirtin, a? Një Na, fam... Naim, më fal, a nive more që pe ktheshin në rektorin në universitet? O, niva, niva. Po more, o, ka po ni, Naimi, këtë po ni ka boll mirë. Po, niva. Mihria nive ti? Edhe unë e niva. Wallahi, o, ka nis mu të në disa që Ja, ja, nuk po është ni ka mirë. mirë. Një familje si një mirë. A nive që thanë, po dëshin me marrë një farë... Niva, niva. Hajde. Hajde, hajde, se mirë, edhe na, hajde, hajde, hajde. Shyqyr. Për 700 bajrama. Jo, ti kuku, as për bajram të madh, as për të voglin. Qysh je? Vallahi bet që shtë që. A nive mëj? Po ku me një more për jam elcina u type mu ka bu borki si me shalic. Që që? Veç ja gjusha, tri torte, një baklava dhe e laksa pak me sek. A po Me a? të pak. Qysh je mërë hajtë se qka nin mas baklavës, nin amel, amel si nin? E qka po t'intereson me një unë, e qka me një bet? A nive mëj? Jo type sen s'kom një. Vjo sa smoni? Je sen s'kom një. A një të qka tha? Jo të type s'kom një, qka tha? Tha veç edhe tri vëta për lavine me rëthu qeverin që klëp. Po bet, po Aj. prej mas lufte marun, rdzë e që, që e rdzë, hip e zhdryp. S'pelojnë më këtë qeveri me punu bile din fund mandatit kërkush, marun. E Dardani mazi po më dhime teatri. Po pse teatri e bet që ka lidhje? Pa, dishi me bo mërzu qeveria që është e gatë, bje mi teatr, të lep. E se na aktor të po në i shfaqe, e Ja, mos u tut se edhe këto kllosh kanë ra. Pa ja po, e mire Allah kia. i Kllosh bet. janë met. O bet,